akafon ekkur sem ekkert frán mjöla ekkert í krymet og ekkert í skitsan að sæ Fala Dhe me thonë gjithë shka është në regull, gjithë shka në banë Qëpni, tete Shumë mire Bravës E, jeni bosh shqitësa të shkëllqyshëm Klumë shën gishtë dhe djallë Baca smajlë Që kemi, plako Po të sekretaresh? No, shef A e shkla, në? Ja, shef Sa si më kohë këtu këtë jo, a ka ndodhë me sen, a ka dishka të... Vala, jo, nuk ka kërgjë dishka që me sejk. Punë të rjove s'ka lume, kësh është zjedhë? Me sa Diona Albione. Albion? E, Alba, të ja? Bravo, bravo. Që a ki dishka zamë, së të kemi? Ho, e gruja dhe është atë zonë, i ka mëzë të lojë. E, anë ishë mësën t'i ka lojë. E, ka në kina punë të rësë ojove? Shqiponia Shqipnia O, Shqipnia Shqipnia male apeta Bravo, bravo Respekt E nëse vazhdani me qitë ritëm Me qitë intenzitet Atëherë për jo premtoj Keni bërë nusë dhe ka 5% Falë Edhe do t'ju qenë pushime dhe kërë Okej, dhe i këllëshe Okej Kush është e punëtori ri që kishë ardhë? Në fakt është kjo zonja këto. Mirë, da, je mirë. Qysh po kalon me ekipën? Deri tash është gjithë shka në rregull. Ekip, po jo, qysh po kalon me këtë zonja? Shumë mirë. Shumë mirë, bravo. A u botë regjus? Po. Masi përpunën i mirë, e këni gjysore para kohë. Shka në përshanë? Ka qarë ta? E, këni dhe, sa shefat mirë e këni dhe. Rëjullë shef, falim diret. Hare, kallon e minë. Ti duesh më netë për shka kontratës. Nuk e pat kontratën e në shkona. Ju, vëllak ju nuk e ka kontratën e shkona. Tung. Tung, bion që. Kallon mirë, vëzës mellë. Të falë atë jemë, vëllë. Ndëru me. A je këna që më 25 dhe punë. Edhe me rogën 600 euro. Dyrita është, gjithë shka në rejë Stafi, shumë perfekt. Shumë mirë, që të punën burët e? Burën e kom invalid. Apo? Fëmija këne? Po, i kom, tre fëmi të veqel. Me thëmë ti e mbajtë se familje? Po, unë e po duhet me mbajtë familje me punun. Respekt, unë i duhe dhe që majnë jasë që majnë familje. Ndërume, nësi e knaqëm me venin tonë punës, me orarë, me kushte, me rogë, mund është me në shku kontratë për njëve. Kontratë 5 veqare. Po, para kësa e kini... A moj me në shkru kontratën? Po, mund është, edhe duash. Po, para së me në shkru kontratën, është rezoluta 301 që dush me plëtsu. Qka o kjo, se së pas në ndikuar? Rezoluta 301 ka të bëjmë... Një fakt thjeshtë. Është të apliku gjithë kënë dhe ka doltjet. Shumë aktuale, shumë produktive. 30 janë tuat, një është shefit. Më në dhere, nesër, nesër e masër arët punës për tragana. Në regu. Ajo me lirë? Me lirë. Më racionë të masër arët lirë. Qikam? Qa bënat? Qa lut? Mirë shumë t'i kërtu puna, shumë mirë. Kështë që dupet? Edhe në knojsh në mi ube. Shumë. Mi u vjeti qka. Që kja rezoluta 301. Qka? Falni di qka, qka u bu? Unë jemi martu me. Unë dhe me moj familje në këmë qarë. E ti? Që të fraun Bysla edhe Herr Ludwig e lojmë njësë për atë të Okej Ashtu ura pasë më të në katër Lirin e mune me shku Okej, më një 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 një
Tërët lukën. Kalë mirë, bëjon që. Kalë mirë, sekretari Florian, Masa Smile. Zemrosh, shkallë vësat. Mirë. A pa të kumë në nëmë për, zë lukën të rësën. Komendu, komendu. Pa dhe me vendosë. Bravo. Basis këmë pas gjithë tjetër. Mëna që ti e gru në masime. Zdrave e mirë. Po të isha brana ka dalë si më pëj kohë. Dasho, dasho. Kusha bre që dirë, pëse sem që ne këtë dirë. Më dhe? Mëse ne gabim, në së ndjema? Po ti e kosu. Po për isha? Po shaf, ti e gabim. Ti e shumë gabim. Qysh? Të komi në gjizu krejt. Unë jam inspektore, policist Kosovës. Pse? Ata shkime vlogarin që po. Vledhën e. Ka tolë, a mojë, ka tolë. Vazhdane. Unë jam drejtori kësa stilme, qysh po mune ju të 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 të